Erjola, duke përcjell një ton ashpër, I drejtohet Romeos me akuza dhe kërcënime. Ajo nuk heziton të tregoj se di shumë për shoqërimet e Romeos jashtë ambientit të Big Brother. Me një zë të prerë, Erjola e kërcënon Romeon duke I thënë se është në dijeni të aktiviteteve të tij jashtë shtëpisë. Ajo shpalos informacionin mbi atë se me çfarë është I zënë Romeo jashtë Big Brother dhe bën të ditur se sipas saj. Romeo është një njeri I keq. Ky moment krijon një tension shtesë në shtëpinë e Big Brother, duke shtuar një dimension të ri emocional dhe konfliktual në marrëdhëniet mes personazheve. Erjola, duke qenë drejtpërdrejt dhe e ashpër, nuk ka frikë të përballë Romeo me akuzat dhe kërcënimet e saj. Ky konflikt mund të krijojë një rrëmujë emocionale në shtëpinë e Big Brother dhe të bëjë teleshikuesit të presin me padurim për të parë se si do të reagojë Romeo ndaj kësaj situate dhe si do të ndikojë ky konflikt në dinamikën e shtëpisë.